Eta shajti të rëthëni. Allahu thot, vazhdon paralajmrimi, vazhdojnë myshdet, si hriqit. Nahnu awlija ukum fi dunja wal akhira. Nahnu awlija ukum fi lhajati dunja wa fi lakhira. Allahu thot, ne jemi kujdestart miqtë të juj në dunja dhe në akhirat. Ja Rabbi, a dini më vlezër, qëko kjo? Allahu na falë, ja Rabbi. Allahu na drejtoft e na udhëzoft rrugë të mbarë. Na kemi idenë kur Allahu ty të thotë, unë jam kujdestari jëtë në dunja dhe në akhirat. Nëse e marrë një shembull të dunjas, shembull i më i lartë i takon Allahut, sot njerëzit po e zojnë, thotë, mu ka bo djali ose qika për me marrë një dado mu përkujdes. S'po du me qunë qerve, ama unë e du matë mire në pej. Ka sa paguhen dadot, vallaj 200-300 euro, jo nuk e problem, unë 1000 euro jepi, ama ajo dadoja e cila ka ma arë dhe mu konë kujdestare për djalin teme ose për qikën teme, do të kështu edhe kështu edhe kështu. Edhe e gjenë ato, edhe kur vjen muhabeti i ky muhabet, ky ose ajo, buri dhe gruja, lavdohen, atin qëfar kujdestare për fëmijët e mi e kom gjetur në që për kujdeset po mikqyrë. Në dunja. Kjo është relative. Nëse ti ke gjetë një kujdestare të mirë, kjo është relative. Ai tjetri ka me gjetë një halama të mirë, ka me gjetë një halama të pastër, ka me gjetë... Relative kjo. Ai tjetri për me eduku fëmijën, ai tjetri për me mësua, ai tjetri në kolegj, ai tjetri atje, ai tjetri atje. Krejt në rregull. Po a e dini Allahu po na thot nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Ata që kanë thonë Zoti ynë është Allahu. Janë të palu hatshëm në besimin e tyre. Të tilve u zbresin me leket dhe u thonë nuk ka mo vend për frikë dhe për mërzi për ju. Premtimi i gjennetit po vjen për ju që Allahu ka premtu. Ju jeni që ata që Allah, e këta jonë që Allahu për ju thotë. Ne jemi kujdestar të ju në dunja edhe në akhiret. Kër Allahu është kujdestarit në dunja në akhiret, atëherë më të vërtet, Allah të kafu, s'ka vend mo për frikë. Nuk ka mo këtu për çka mo brëngos, për çka mo mërzitë.